Po e nisim fillimisht me bisedimet, kur do të hapen? Në fakt, jemi mësuar që me bashkimin Europian të mos presim data konkrete, sepse mund edhe të zhgënjehemi, pra nuk duhet të aspirojmë datën, me gjitha të kemi presidencën portugeze, kemi këtë semester nga i cili pritet që Këshilli Europës të marri një vendim për hapjen de facto të negociatave me Shqiprin dhe me Macedoninë e Veriut, me miratimin e kornizës negociuse për të dyja vëndet dhe pastaj me caktimin e datës për konferencën e parë ndërqeveritare mes Shqipris dhe Bashkimit Europian, po edhe mes Macedonisë Veriut dhe Bashkimit Europian. Simestri i presidencës portugeze përfundon në fund të muajt qershor, gjithë do të thotë që për para fundit të muajt, këshili duhet marrë një vendim.